E di që do të bëj mor qen? Sa do më bësh? Fasule. Ha, u bën. Po, dhe tre orë dun. O shpirt pëlqen deti? Po, pse? Se ti bëra fasulet me ujë deti. Oh, dhe unë po vdes për të ngrënë. Vërtet? Po. O, po, po. Ndim, ndim. Çfarë ka? Po më vdes i dashuri. Po nëse një ambulancë. Moj po më vdes nga uria. Skuadra, gati. U, Çfarë i pëlqen të dashurit? unë. Çfarë i pëlqen për të ngrënë e kam fjalën. Ah, spici wings. Spicy? E, spici dhe një si qoftë. Porosia gati. U, si ka mundësi ka shpejt? Sepse ne jemi Hebs. Arrok! Shpirt kam një lajm të mirë. Të bleva për të ngrënë te Hebs. Bravo. Kam në një lajm të keq. Ha. I hëngra të gjitha vetë. Pse? Po se ishin të mira, re. E ha. Kam dhe një lajm tjetër të mirë. Çfarë? Sa po i theva stopin njerit, Po ku është lajmi i mirë? që nuk e vrava. Ui. Të marrë më vonë se kam një sherr të vogël. Ku i ke sytë ti re?